Një 22 vjeqar nga fshati Gradeci Malsi së madhe u vune prangat e policis pasi i refuzoj që kjo struktur të ushtron të kontrol në banesën e ti. Arsua resistensës u kuptua pasi uniformat blu gjetë në afërsi të banesës të kultivuara disa bim narkotike të dyshuara të dojtë sativa që u sekwestruan si provë materiale. Aksioni policisë të malësitë të madha erdi në kuadrë të operacioni që po shvillot në gjithë vëndin për kontrolën ambjentet ndryshme me qëllim parandalimin e videntimin dhe goditin në rastëve të kultivimit bimve narkotike. 22 vjeqari, Fran Deda do të përbalet me akuzën e kultivimit bimve narkotike, kundrështimit punojësit policisë rendit publik dhe veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës, thuet në dosje në dërguar në prokurori. Në të gjithë teritorin e qarku të shkodrës, policia është ullëzuar të krye kontrole për kultivimin e lëndve narkotike, pasi ka sinjalizime se janë rritur shfurizimet e apsirave të mbyllura, përveç zonave të thela malore që mbetën të preferuarat e kultivuazve të kanabisit.